dëgjore, po policia ka më dhe unë. Arber, unë nuk kam nevojë për klikime, unë kam nevojë që qytetarët. Po bravo, as unë s'kam nevojë për klikime. Po ti nuk mund të rresh mbash të recitosh këtu dhe unë vetëm të dëgjoj, s'ka kuptim kjo. Po ta them pra, në datën 6 mars kemi qenë bashk. Unë kam bërë fushat për Indrit Sefën 6 mars ta dini. Në Lushnjë, por ata që nuk e din, po. Ç'do të thot? Lushzim Pasha doli force tretor zotri, prandaj u larguan deputetët, se kuptuan që demokratët nuk e ndiqnin më. Ishte kaq e thjesht. Kjo është përgjigjja e çdo pyetje që thuhet pse grupi deputetëve në shkollë të Berishës. Dakor, po kam pyetje. Po. Arsyeja e ndarjes së përçarjes së PD-s ishte zoti Berisha apo zoti Basha? Për mua personalisht, se di se cile ka personale këtë. Unë personalisht kur kam mbështetur Lushzim Bashën në datën 9 shtator e kam bërë për një arsye të thjeshtë. E kam bërë për një arsye të thjeshtë, sepse kam besuar që këtij personi i duhej dhënë mundësia të drejtonte partinë pa hijen e Berishës. Ky në parti pa hijen e Berishës përfundoi forcë tretë. Kjo është diferenca. Ky është problemi i tij. Unë për këtë arsye kam mbështetur. Të tregonte leadershipin pa Berishën. Ky pa Berishën u shkri politikisht Bon Arbër. Interesi, okay. Shikoj interesi këtu kënë është çfarë ofrojnë qytetarëve. Pastaj vendosin qytetarët. Nuk vendosin. Po pra, qytetarët e vendosin forcë të tretë. Forcë të tretë, zona Karabina, forcë të tretë është problem shumë i madh. Partia Demokratike e Shqipërisë mori 600 vota në Bashkinë e Vorës, 670 vota, katastrofë. Mori 7000 vota në Shkodër. Flasim për marsin gjithmonë. Po 6 mars. Po, tani kalem, arbri shkojmë te 14 maji. Te 14 maji. Partia Demokratike e Shqipërisë nuk gjeti dot 61 kandidat. Arbër, jo, si nuk gjeti. Të lutem. Ti e di. Unë e di shumë mirë. 14 maji. Unë kam bërë fushat për zotin Bekon. Arbër do ikë. Prit. Nëse jam. Unë kam bërë fushat për zotin Bekon. Lushzim Basha nuk doli as ditë fushat për zotri. Unë bëja fushat për Roland Bekon, Lushzim Basha nuk dolin fushat. Zyrtarisht nuk ishte kryetar. Nuk ka rëndësi. Mos i vëm fare që si ka. O zotri, pse se ishte, pse Karrika ta jep detyrimin për fushat? Ishte tërhequr. Absolutisht jo. Zotri. Po ta them prap. Unë kam bërë fushat për Roland Bekon, Lushzim Basha ka fjetë gjumë. Ky është problemi kryesor. Nuk është kjo zgjidhja, më të lutem. Po jo, pra të lutem. Tani në datën Po fol për vetëm, më lër mua. Po në 14 maj. Ta lëm të flasë zonën Karabina për zotin Basha. S'është normale kjo, Arbër. Po. Tashi interesi kur dalim në media është na ngjojnë qytetarët. Ne i drejtohemi atyre. Ato do vendosin me votë. Partia Demokratike sigurisht ka qenë në 3 vite në një sulm të papar. Dhe shkaku dihet. Ne nuk mund të bëjmë tashi të mbyllim syt. Është sanksioni non grata që ato vendosin për zotin Berisha apo dhe për shumë të tjerë. Dhe ne nuk mund ta lëmë peng një forcë politike për interesa të ngushta të cilët jemi pikërisht në këtë zëllama hi prap, sepse kjo gjë nuk zgjidhet kështu. Dhe ne kemi dalë mbi këtë establishment. Po, kemi dalë mbi këtë, sepse jemi të vërtetë, të pakorruptuar, kemi ngritur këtë strukturë. Mbi këtë establishment me një kryetar 20 vjet politik. Dhe ngrihemi po ka qytetarë që ha këtë lloj këtë lloj. Po mirë, ti mot, ti vazhdo. Po lutem, një politikan 20 vjet në politikë. Jemi në fund. Kjo s'është normale. Ta mbyllim me një fjalësi si. Po, kjo s'është normale, jo. Kjo është hera e fundit që un vi në një studio në të tillë debat. Un vi këtu për të më dëgjuar. Po mos, nuk ka ardhur debat, ka ardhur për të recituar zonë Karabina. Tani do respektosh dhe ne të tjerët. Kush jeti? Po pra. Kush jeti që mos. Po mirë, se kemi, nuk e kemi personale. Atëherë ju lutem të them që un jam pjesë e Partisë Demokratike. Un erdha dhe flasim për Parigj. Po pra, jam pjesë e Partisë Demokratike dhe po të garantoj që kam bërë vera elektorale më shumë se sa ju, që ju mori Lushzim Basha nga hiçi, mos më trego mua kush jam un, të mori Lushzim Basha nga hiçi të bëri ministre. Kush të njëjtë askush, ndërsa un bëja fushat elektorale për Lushzim Basha. Nuk kemi personale. Po pra, meqense pyetë kush jam. Ky jam. Të lutem. Kam bërë fushata për PD-n, 6 fushata. Tani të lutem. Ndryshe nga ju. Me që më pyet kush jam unë. Mos më detyro. Po jo se më pyet këta kush jeti. Shpyet është kjo kush jeti. Emisioni jo si individ. Tash për çështjen e një. Po jo më kush jeti. Shumë të tallë. E ke kuptuar. Po s'ka pa shumë nxituar prandaj. Po jo se jam shumë nxituar, mos më thuaj mua kush jeti. Jam rritur për të. Ju lutem, mbylleni. Unë nuk kam çfarë të mbyll më, po është një gjë e vërtet. Qytetarët shqiptar duan një alternativë. Dhe alternativa jon euroatlantike është alternativa e vërtet që qytetarët do besojnë. Nuk mund të gënjehen më qytetarët shqiptar me gënjesh dhe me mashtrime dhe të ikin pas hallit të politikanëve të cilët po shkojnë drejt spakut. Ne kemi një qeveri që qëndron pikërisht sepse luftohet alternativa jon për të mos qenë alternativë fituese.